1300 hektar tokë janë në ujë në Lezhë, e ndërsa një familje është evakuar. Në njoftimin zyrtar bëhet me dije se dy rrugë ajo që lidh fshatin Blinisht-Superstradë, Lezhë-Shkodër dhe në fshatin Piraj mbeten të pakalueshme. Sipas informacionit të emergjencave civile në prefekturën e qarkut të Lezhës, në territorin e këtij qarku gjatë mbrëmjes së kaluar deri sot në mëngjes ka patur rreth 20 mm rreshje. Situata deri tanishme paraqitet si më poshtë. Në njësinë administrative të Dajçit, bashkia Lezhë, ka ulje të nivelit të ujit me rreth 20 cm. Ura që lidh fshatin Gjader me zojë zgramsh është e kalueshme dhe për mjetet e vogla. Rruga që lidh fshatin Blinisht-Superstradë vazhdon të jetë e pakalueshme si rezultat i prezencës së ujit në trupin e rrugës, kurse rruga që lidh fshatin Blinisht-Baçel është e kalueshme plotësisht. Ka rritje të nivelit në trupin e rrugës në fshatin Piraj, e cila është bërë pakalueshme nga mjetet. Nga ana kryqit të Kuq dhe Galezhë janë dhënë ndihmë ushqimore për një familje të evakuar në fshatin Mab. Në fshatin Kakarriq vazhdon të ketë prezencë uji në 4 banesa, edhe pse niveli i ujit po vazhdon të ulet. Janë rreth 500 hektar sipërfaqe tokë të përmbytura në fshatin Torovic, njësi administrative Balldre, 800 hektar në njësinë administrative të Dajçit dhe Blinishtit, bashkia Lezhë. Hidrovorët po punojnë me kapacitet të plot dhe pa ndërprerje, konkretisht Droj, Shlinza, Tale, Ishull, Shëngjin, Grykzez, Goca, nivelet e ujit janë nën kuota kritike dhe hidrovori Balldrenit rreth minus 1.2 metra. Lumi Drin është në kuotën plus 1 metër, nga 2 metra kuotë kritike. Lumi Gjader ka kuota të larta, ndërsa lumi Mat ka rritje të kuotave, por të papërfillshme. Në bashkinë e Mirditës dhe të Kurbinit, nga emergjencat civile nuk raportohen problematika. Bëhet me dije në njoftim.